si pas meje. Përshëndetje dëgjues të Radio 1. Si çdo të ëndër kur të premte jemi së bashku në emisionin Si pas meje. Do të flas sot për një temë që mua më duket në fakt delikate. Por shumë të tjerë mund ta konsiderojnë edhe rutinore. Ndoshta është njëra, ndoshta tjetra. Ndoshta ndërthuren apo ecin paralel. Besoj se kjo varet nga gjithkush. E kam fjalën për ngushëllimin. Besoj me njëherë mendja ju shkon në vende ku duhet të thoni disa fjalë për dikë që ka humbur njeriu në afërm. Po në fakt. A nuk duhet sadopak mjeshtëri edhe në këto raste? Dhe nuk po flasim këtu për shtirje, sepse në fatkeqësi nuk e nevojë të shtiresh. Pra fjalët ngushëlluese të dalin vetë nga zemra, sidomos kur shet të afërmit që vuajnë. Por ama mjeshtria qëndron diku tjetër, sipas me gjithmonë. Mjeshtria e ngushëllimit në këto raste nuk është të thuash ato dy fjalët mekanike dhe tikësh. Por ti japësh tjetrit besim, ti tregosh se je pranë tij. Ti shpresh afrimitet. Pse jo? Ti ja bësh të qartë se jeta vazhdon. E në fakt në Shqipëri të themi atë që është, kudo dhe kurdo erë në raste të tilla ekstreme, njerëzit i kanë qëndruar dhe i qëndrojnë pranë njëri tjetrit. Ngushëllimi nuk është vetëm një fjalë, por edhe me trup. Me qëndrim, me ndim reale, me tregime ndodhi të ngjashme, por qoftë edhe me histori nga jeta e të ndjerit. Është një traditë jona, e cila besoj ka ndihmuar mira njerëz, si i thonë të mbajnë mendje në vend, apo edhe të përballojnë shpenzime të ndryshme. Prania e shumë njerëzve, nisur edhe nga ajo fjala jon në vakish kom paftuar, është një ngushëllim i madh. Sigurisht ndonjëherë mjafton edhe fare pak për të ngushëlluar. Një dorë që të mbështetet në supë apo mbi dorën tënde, një shtrëngim, një përqafim, po edhe një lotim. Në këtë rast ti ndjen së bashku me atë që ndodhet në vështirësi, i tregon se e kupton, i tregon se i ndodhesh pranë. Ndonjëherë një fjalë mund të jetë e pazëvendësueshme. Si thoshte Cervantes, ndonjëherë një fjalë e thënë në momentin e dur vlen më shumë se 1000 fjalë të thëna në një moment të gabuar. E po duhet gjetur edhe koha për të ngushëlluar një person, sepse ai ose ajo ka dëshirë të ngushëllohet vetëm duke qenë në vetmi, apo duke u menduar në vetmi. Në këtë rast, nëse nuk të hap zemrën dhe shpirtin, nuk e pse i jep ngushëllimin tënd, që vesh do prishi punë. Sado të jesh i prirur për ndihmë. Njerëzit i përjetojnë kaq ndryshe dhimbjet dhe situatat e sikletshme. Madje ka nga ata apo ato që ngushëllimin e gjente kushimi, ka që ngushëllimin e gjente kshëtitjet, ka që ngushëllohen me libra duke lexuar, ka që ngushëllohen në krahët e motrës, vllajt, nënës, ka nga ata që mezi presin të ngushëllohen nga miku apo mikesha e ngushtë. Pra njerëzit janë të ndryshëm, përjetojnë ndryshe, dhe po ndryshe edhe duan të ngushëllohen. U takon ngushëlluesve ta kuptojnë këtë dhe sigurisht edhe të gjejnë metodën më të mirë për t'u zbutur sado pak ditën e keqe. Sidomos ti bëjnë për të folur. E kanë thënë edhe mjekët, e folura për problemin është një fillim për ngushëllim. Ndaj kjo mund të jetë një strategji e mirë për njeriun që duam të ngushëllojmë. Pra ta bëjmë atë të flasë, të nxjerrë atë që e quajmë dhimbjen, marazin, inatin, apo çfarë është shkaktarja e trishtimit të personit. Sigurisht shoqëruar kjo edhe qëndrimin, me fjalët e zgjedhura, me prekjet, apo rrëfimet e ndryshme. Është e sigurt se shpatulla që po ofron për mikun apo mikeshën tënde është ngushëllimi që ai apo ajo e kishte pritur. Besoj se dashuria e njerëzve vjet në provë pikërisht në raste të tilla, kur të tjerët janë në nevojë. Ndoshta ajo fjala e vjetër, kur mudoj gjëmullarët një amish dhe kumbarët, ka të bëjë pikërisht edhe me ngushëllimin dhe ndihmën në fatkeqësi. Sepse miqtë njohin melodinë e zemrës së miqve dhe mund të bie notave kur harrohen fjalët. Një mik ka raste kur mund të jetë shpëtimtar. Bëhu ti ai lloj miku. Ngushëlloj miqtë e tu për ditët e tyre të këqija. Ridëgjohemi për pak. Sipas meje. Dhimbja është një kujtesë lashtë. Na përfshin si peshqiri fëmijën e porsalindur. Na bën gati për rrugë, na fshin syt nga lodët, si shpëtim na kujton portat e parajsës. Dhimbja, e cila s'ka çmim, si një thikë e çmuar në shtëpi, që s'mbahet mend kush e solli i pari, me zbrinjësh ngulet ai kujtimi dhimbshëm sa herë harrojmë se si qahet. Dhimbja është buke hidhur, nuk hahet. Veç puthet e kthehet prapë mbi tyrejes, si kujtim për ata që ikën pa lënë pas asnjë dhimbje. Sipas meje.
Ja ku rithyem sërish në emisionin Sipas Meje këtu në Radio 1. Po flasim sot për ngushëllimin. Sigurisht të ngushëllosh dikë, një mik apo një të afërm, për ditët e tyre të këqija apo për ndonjë humbje, janë gjëra që ndodhin për ditë. Por të mos harojmë, ka dhe ngushëllim për vetveten. Sigurisht që kjo është pak më e vështirë apo jo? Sepse kur e njeh veten mirë, si do të mundesh ti thuash diçka për ta ngushëlluar për çka ka ndodhur? Dhe besoj në një moment të tillë na hyn në punë artet. Ne bëhemi artist pikërisht kur duam të ngushëllojmë veten. Besoj se shumë nga kryeveprat botërore kanë lindur në momente vetë ngushëlluese. Poezitë, piktura, muzika apo kush e di tjetër. A nuk janë poezitë e dashurisë aq ngushëlluese, pavarësisht se mund të jenë shkruar edhe 500 vjet më parë për një zemër të thyer. Zemrat njësoj thyen në çdo kohë. A nuk është muzika aq ngushëlluese për çdo shpirt të thyer? Apo pikturat, skulpturat? Ndoshta ata që kanë krijuar dikur kanë qenë në momentet e vetë ngushëllimit dhe arti i ka rikthyer të jetojnë. Megjithatë, duke u kthyer në ditët tona, duke dal pak nga artet, ka njerëz që ngushëllimin për fatkeqësinë e tyre e gjejnë te fatkeqësia e tjetrit. Është vërtet i dhimbshëm dhe i trishtueshëm ky fakt, por ja që është i vërtetë. Të dëshpëruarit ngushëllohen tek shohin të tjerë të dëshpëruar. Të palumturin ngushëllohen kur shohin të tjerë të palumtur. Një dështak nuk ngushëllohet me asgjë tjetër, veç kur shet dështimin tek një tjetër. Siç thoshte John Steinbeck, kur gjërat shkojnë keq, ka njerëz që shkojnë të shohin njerëz të cilëve gjërat u shkojnë akoma më keq. Ndoshta u duket si tip ngushëllimi, sepse vërtet më vonë sikur çlirohen. Ndoshta çlirohen duke parë se hallet e tyre përballë të dikujt tjetër janë më të lehta. Unë vetë nuk e kuptoj dot të lloj sjellje, pra të gjesh ngushëllimin tënd në fatkeqësinë e tjetrit. Kjo mund të ndodh. Por ama nuk mund të na ndrejsh kur vetveten. Përkundrazi do të jemi më të këqij. Por megjithatë unë parapëlqeja të njeriu që ditë të thaj lotët në sytë e një njeriu tjetër. Nuk dua ti mendoj ata që në fatkeqësi luten për fatkeqësinë e dikujt tjetër, që të gjejnë ngushëllim për veten e tyre. Më pëlqen shpreha e Charles Dickens: "Askush nuk është i kot në këtë botë, nëse është i aftë të lehtësoj peshën e dikujt tjetër." Sigurisht, ne nuk mund të shndrojmë dëshpërimin në shpresë, sepse kjo do ishte magji, por mund të fshijmë një lot duke e kthyer në buzëqeshje. E pra, kjo është forca e ngushëllimit dhënë përmes dashurisë, sinqeritetit dhe shpirtit të pasur. Nuk mund të ngushëllosh realisht dikë nëse ndjen kënaqësi për ditët e këqija që po kalon personi tjetër. Po sepse ka edhe kështu. Ka njerëz që ndjen kënaqësi nga fatkeqësia e tjetrit dhe shkon e i afrohet. Madje edhe ngushëllon, thjesht për të shtuar kënaqësinë. Është një formë sadizmi e ndyrë, por është e vërtet. Nuk janë njerëz të sëmur, jo. Janë të gatuar me të keqen. Mbajini sa më larg. Një njeri që të fshin lotët duke u tallur nuk e meriton miqësinë tënde, aq më tepër dashurinë. E sigurisht që edhe ngushëllimet kanë rregullat e tyre. A mund të flas për vajtjet e tij në sytë pikëlluar të dikujt që s'ka shtëpi, ku të banojë dhe me çfarë të ushqejë fëmijët, dikujt që është i kamur? Ai mbase do ta ngushëlloj vërtet, por me siguri që historitë e vajtjeve të tij do të duken si tallje. A mund të gjej fjalë ngushëlluese dikujt që nuk ka provuar të njëjtën dhimbje me atë që po përpiqesh të ngushëllosh? Mendoj se jo. Sa herë kemi rastisur të lexojmë dhe të dëgjojmë fjalitë të tilla që nisin, e di se çfarë ndjen tani. Jam i sigurt tek dëshira e tyre për të qenë pranë personit, për ta ngushëlluar me disa fjalë apo nëpërmjet një shkrimi. Por sipas meje nuk ka pse të jetë kaq i sforcuar. Ju nuk e dini se çfarë ndjen, sepse nuk e keni provuar. Ja një rast. Rasti i vdekjes së një djali të ri në një aksident para pak kohësh, me baba një emër të njohur. Dëshuan shkrime ngushëllime që nisnin pikërisht kështu. E di se si ndjesh. E thoshin këtë edhe të rinjtë të reja. Po si mund të dish se çfarë ndjen një baba që ka humbur fëmijën? Ndoshta për të nuk ka fjalë ngushëllimi. Ndoshta ai nuk beson asnjë fjalë në ato momente. Ai do të dëgjonte me vëmendje, ndoshta gjithmonë, vetëm fjalët e dikujt që ka kaluar atë fatkeqësi. Jo për t'u çliruar, por sepse të dy e kanë tashmë shpirtin plag dhe mund të ngushëllojnë njëri tjetrin. Siç thoshte dikush, nuk mund t'i thajmë lotët dikujt, përveç se me sytë tanë të lagur. Ridëgjojemi për pak. Sipas meje. Kujtime. Qeshen e qeshen me sevdan e plakut, si kur ndjenjët e ti të ishin qelik. Po, kush i doli më shumë hakut? Dashuris, po s'plakut ashik. Qeshen e qeshen me sevdan e plakut, si kur ndjenjët e ti të ishin qelik. Po, kush i doli më shumë hakut dashuris? Po s'plakut ashik? Një kujtim në ball të gjakut. Një kujtim në prag të shtëpis. Po i rridhnin lotët plakut nga kujtimet e rinis. S'po e nxen më as dielli gushtit. Kot mbështillet në natë zhgun,
veç një orë s'po e lëshon për grushtit. Aq po ecë kjo kohë si lumë. Më kujtohet, si kur sot, kujton plaku, rinin e vetë. Te pragu Elia çdo motmot, e unë shkoja në kurbet. Në çdo rudh ja gjej një mall, në çdo thinj ka një pishman. Kjo dynja se ka një hall, po mos thriste ky e zan. Ngrihet plaku i përveshur, me abdes shpirtin freskon, koha supet ja ka ngjeshur, por pes lëshon, i fort qëndron. I kthehet Zotit me pendim, se sot a nesër nuk i dihet, veç në sejdë po gjen ngushëllim, nuk po i hahet e as nuk po i pijet. S'po i do muzjet as agimet, ulu në stol po bën të zbi, po e mundojnë plakun kujtimet, në çdo skaj në për shtëpi. Shpejt do të shkoj dhe unë, me ndon plaku, ditë e natë. Se pa plakën u bëshum, dashurime hakikat. Dhe çdo mbrëmje i jep një shpres, çdo mëngjes se pikëllon, se as plaku zdo që të vdes, por pa plakën më nuk ron. Nipat e mbesat, po jashtojnë malin, edhe pse bahet krenar, thot me vete, i gjalli me të gjallin, por si kur tish me mua për t'i par. Si pas meje. Ja, kur i thujem sërish në emisioni Si pas meje këtu në Radio 1, po flasë sot për ngushëllimin. Po si ngushëllojnë moshat e ndryshme, moshat e mesme, apo më shumë ngushëllojnë edhe me fjalë, edhe me njerës, ma di edhe me filozofi. Po të rind, si shtoshte Giacomo Leopardi, të rind nuk shojnë ngushëllim tjetër përveç vdekjes. Po si ishe mundur kjo? E po kjo është e vjetër sa bota, apo jo? Por me gjithë atë shqyqy që të rinë nuk shkojnë më larkë se sa mendimet apo përfytyrimet. Ato janë ngushëllimi i tyre, teksa përfytyrojnë se sa do lëndojnë nga vdekja e tyre ata që u shkaktuan dhimbje. Ma di edhe nëna apo babaj me një fjalë pak të rëndë, me ndjef të rinjsh. Me gjithë atë nuk është keqë që nënat, sidomos të urim prane t'i ngushëllojnë dhe t'u japin kurajo, edhe nëse nuk u atregojnë problemin. Si thoshte Nietzsche, mendimi vetvrasjes është një ngushëllim i madh, që na bën të kalojmë më shumë se një natë të keqe. Duket sikur e ka thënë pikërisht për të rinj. Megjithatë, sipas me të ngushëllosh ata, ti gjendesh pranë dikujt, është diçka që nuk bëhet me përgatitje as me leximje. Nëse e ndjen, fjalët dhe veprimet të vinë vetiu, nga zemra dhe të pranohen po me zemër. Nëse je njeriu i gabuar për të ngushëlluar, atëherë është njësoj si të fshihesh me një peshqir që nuk fshin. Ju uroj gjithë të mirat. Sipas meje.